Kalaja e Kaninës sundon mbi horizont dhe ka një panoramë të rrallë të gjirit të Vlorës dhe gjithë qytetit. Kjo kala nisi të zhvillohej si një qendër e banuar dhe e fortifikuar në periudhën helenistike, nga shekulli i 4 deri në shekullin e 2 para Krishtit. Madje vazhdoi të zhvillohej dhe në periudhën romake. Kalaja përmendet dhe si një nga vendet ku Skënderbeu festoi dasmën me Donika Arianitin, e cila kishte lindur pikërisht në Kaninë. Gjithashtu Kalaja është përmendur që në shekullin e 4. Megjithatë aty janë zbuluar gjumë që për periudhës ilire. Mendohet se është ndërtuar në shekullin e 3. Qyteti i fortifikuar i Kaninës është ngritur aty nga shekulli i 4 para erës sonë. Në të gjithë sistemin fortifikues dallojmë disa faza ndërtimi, që shtrihen në 2 periudha, në periudhën antike si dhe në atë të periudhës mesjetare. Në antikitet kemi mbetjet e murit i lirë, gjurmët e të cilit u zbuluan në të gjitha anët e kështjellës. Në murin i lirë kemi të përdorur sistemin izodormik katror. Numri i turistëve në Kaninë po rritet për herë më tepër, kjo edhe fal infrastrukturës së re rrugore që lidh kalan e Kaninës me qytetin e Vlorës, e cila ka bërë që kjo kala të jetë vetëm 5 minuta larg qytetit me automjet. Ky fluks turistik drejt këtij objekti antik sjell dhe një vlerë të shtuar në ekonominë e zonës. Kalaja është rindërtuar nga Justiniani në shekullin e 5 dhe është merremetuar nga Sultan Sulemani më 1531. Kalaja ngrihet në majtë një kodre me lartësi 380 metra mbi nivelin e detit. Ajo ka një sipërfaqe prej 3.6 hektar. Prej këndej hapet një pamje mjaft e bukur drejt Vlorës dhe gjirit të saj. Në këtë zonë ngrihet një kodër në të cilën gjendet rrënojë të një qyteti të vjetër, atij të Kaninës. Këtu lugina e lumit të Vlorës shtyhet deri në rrës të kodrës, duke e lehtësuar tepër lidhjen e zonës bregdetare me atë të thellë. Kjo kala veç vlerave historike ka edhe vlera turistike. Vizitorë të shumtë që pushojnë gjatë verës në gjirin e Vlorës, vizitojnë dhe kalan e Kaninës. Googla.al